Kartolinat janë të shkruara me dorë nga vetë nxënësit. Këto porosi që kanë zënë vend në hollin e shkollës fillore Gjergjfishta në Prishtinë u dedikojnë mësimdhënësve të kësaj shkolle në ditën e mësuesit. Fëmia është më e lumtur, bëhet kreativ edhe nuk e ka gales çka t'i bëjë mësuesit. Ideja i pëlqej edhe drejtorit të këtij institucioni arsimor. Bile Skender Lalloshi shpjegon edhe arsyet pse vendosen që për këtë 7 mars mësuesve të dhurohen vetëm kartolina. Kemi marrë një shkresë edhe nga drejtoria komunale arsimit që mos pranohen dhuratat, një kërkesë shumë e drejtë, shumë e vend, sepse nuk jemi asnjë të interesuar që të ngarkojmë buxhetet e prindërve. Përkundër këtij vendimi, disa prej nxënësve të kësaj shkolle dhuruan më shumë se kaq. I kom dhënë një parfum edhe një kimek. Ndërkohë, në ditën e mësuesit, edhe Ministria e Arsimit ndau çmimin Shaban Jashari që tradicionalisht dhurohet çdo vit për mësuesin më suksesshëm në vend. Laureatja e këtij çmimi, Elmie Dumani nga Shkolla Fillore Dardania në kryeqytet, tha se ky vlerësim është nxitje për të vazhduar punën e mirë me shkollarët. Kjo do të më shtynë të punoj edhe më shumë, të angazhohem edhe më tepër gjatë punës me nxënës. Për këtë 7 mars edhe Sindikata e Bashkuar Arsimit mbajti takim mësues të pensionuar. Në sallën e kuqe të mërkurën, shefi ekzekutivit Ramush Haradinaj e rektori Universitetit Hasan Prishtina, Marian Dema, ndanë mirënjohje për kontributin e ish mësimdhënësve nga e mbar vendi.